Edhe shumë jam ka ja huqe. Si kur labi. Ah, Marilion. Ah, Marla, Marla. Ah, Mariliona. Ujore jetë. Pe fundos veten. Ujore je, hajde se... Ujore, ujore njerëzore të paktën që ato se kiti. Ani, publiku e gjykon. Shyqyr se e gjykon. Mos tani ti. Po e ki edhe një zot. Edhe publiku e din që këta po... E ki edhe një zot se ki shumë qejf me përmend zotin. Mos tani. E ki zotin. Mos u bëmara. Unë se di qysh ki ftyrë ti. Unë e kam super ftyrë. Valla... Valla... Valla Marla, t'lutna veç për ftyrë mos fol, se s'takon ty hiç. Nuk takon. Qyre? Nuk takon, sinqerisht, po ta them kështu, me plot zemër, me plot zemër. Hajtë mos tani ti. Unë e punën teme me ku. Hajtë mos tani ti. Shumë mirë jam ty. Rregull, mos u bë marak. Fundin e këqyrim që Për ty, o. Edhe publiku një ditë gjykon ty, gjykon mu, mos tani ti. Po veç ja ka nis. Mos u bë marak. Veç ja ka nis. Hiç mos tani. Marak unë për çka? Për fjalët e tua? Mos tani bre. Për fjalët e tua, marak unë. Mos u bë bre marak. Dil një dy tre herë në nominim. Je shumë funny, je shumë funny. Dil një dy tre herë nominim. Më dal nominim, Kur del e tani e shoh a don publiku, a s'don, a të nominon, a s'të... Qyre, nuk je para që ka dek, une... Që ka dek, unë s'kom dek, që që ka dek nona. Tani më ki bo si tek, fal, jo bre, s'është ashtu, s'është bërë. Vazhdo. Qyre. Nuk jam e para që ka dek nona. Ti mundesh me me kuptu që do shta kujton që nuk, nuk vjen keq. Nuk ka shqiptar që nuk i vjen keq. Vazhdo. A disa, une vetëm kum kap, ku ti natës më ke lënë gjithë natën me flejt. Po, mirë. Nuk është një natë, shumë natë. Mirë më ki bo, po? Një natë. Mirë më ki bo, po? Një natë. A po dëgjoni, shqiptar? Po. Bravo. Një natë. Edhe ti kum nxerr, ti kum nxerr, apo më dëgjoni publik, ja kum nxerr krejt fjalë që ka labi nuk u kum burrë, për me mi thonë, po mi ka gjujt kund, e në fund ditës, veç tu e ngacmu pak në gjumë, ja kum nxerr krejt fjalë që ka deshta m'ja nxerr. Çka? Çka ki nxerr? Loja jote, lojtar i fort. Lojtar i fort. Publiku e din. Ti rave në gropë. Kush jam? Kush ti rave në gropë. Publiku e din. Po ti kush je ma za ma keq jo, për ty. Jo, publiku e din. Ma za ma keq për ty. Publiku e din, ma za ma keq për mua, ma za ma keq për ty. Një pyetje shumë e po, sinqertë. A po duket vetja që je tu ec mirë? A po duket vetja okej? Je okej me gjanat që je tu i bo? Ato le ta gjykon Zoti dhe publiku. Ty jam ka të pyes. Unë mendoj që moment që ti momenti që No, jo. Shumë shumë e thjeshtë, një pyetje shumë e thjeshtë, nuk po bërtas, Labi. Më janë nisur me bërtit ti çast tok vesh në tokë. A është edukata jote? Është një edukatën, lum unë për po, po, edukatën teme. Po, lum unë për edukatën teme. Lum unë për njerin që më ka rrit. Lum. Lum ty. Lum inshallah e s'më parë. Zot s'ki ti çka fol, s'ki çka fol. A di çka është 1912-ën? T'lutna, s'ki çka fol. 1912, a di çka është? Mos e degrado muhabetin, jam tu fol për diçka tjetër, akoma s'më ke kthy përgjigje. Cilën? A je okej ti me veten tënde? Jam super okej. Je okej? E keni kap njerëz, është shumë okej me veten e vet. Çka? Bravo! Për çka? Bravo Labi! Po rregull, jam okej me veten. Je, je, je. E keni kap njerëz. Çmende moj, çmende moj. A keni kap, a keni kap njerëz. Që nuk ki lon njerëz me fjet gjithë natën. Po, është ti e ke ty me djek. Për çka me djek? Mjeke. Po, as as Oj, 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 çmende moj, çmende moj. Oj, oj, oj. Çka çka kulturë, edukatë. Ja, kulturë, edukatë me ty, a? Vallaj, fëmijët e mi. Me një që e meriton, se ti vallaj sa s'meriton. Vallaj, fëmijët e mi s'bëjnë kurrë. Ti s'i ki lon vend vetes, kërkun. Edhe je okej, njerëz e keni ndëgju. Ta shohim fundin. Labi është okej me sjelljen e vet. Cilën sjellje? Labi është okej me sjelljen e vet. Sjellja ti që ki bo që ki çu, që më ki çu gjithë natën më prej gjumit? Ue, luj, a je ardhë për me flajt a për me luj? O ti po flen. Luj. Me mëzi që po çojmë mëngjes. Luj. Je ardhë për luj, s'je ardhë për me flajt. Ardit, nëse do nuk lëshoj temen. Super. Hajde, kry. Parë, s'je ardhë për me flajt. O kry, në rregull. O hec, o hec. Mos tani ti, çom kur dush. O as që kam anin, me të kallzu kështu drejtën. Vërdo? Veç që më ka ta zgatë, hec se s'o kam anin. Hy, hy, mos tani. Fjalët e tua më një mjetë, më varet, o lap, më varet kush nuk ka t'i thot fjalët. Mos u bë marak. Jo për fjalët që m'i thu ti mu. Po, po, gjatë natën me më çu prej gjumit tani, kujton se mirë. Po, pa gjumë ki me nej. Po, dhe mos tani hiç. A është edukatën e? Lum unë për edukatën teme, pa përgjithë. Lum unë për edukatën teme, se ti krejt qëto fjalë që mi ki thonë, asnjë ofendim s'mujtë me ma nxjerr prej goje. Ti, lojtar i fort. Asnjë ofendim. Ofendim me çu prej gjumit ta? Ma ofendim se me bo. Unë e ku mendu se je shkollu, more. Jo, jesi shkollu. Full për shkollë ti, s'po të tregosh hiq, kom prit ma shumë kapacitet. Mos të mos u po marr. Mërë, me ty debati ka shumë i Mos harro lodhshëm. që mund me të 100 që ki të drejtë. Oj, oj, Po, një oj, 50 çmende po ma, çmende ma. Oj, oj. Po pra, Labi, t'lutna. Po edhe ti je tuke e zgjatë Elion. Yes, me zemër. Unë Ka shumë shefet në njerë. Tu harxhu n'fjalë, Labi? A? S'ki për atë që e patë sot. S'ki qysh s'ki ditë as në prime çka me folë, si ka dënë as që tash. Elion, bëll mu, Elion. Veç i ka ja fut. Natën e mirë.